One Show-it. Përshëndetje. Përshëndetje. I'm here to ask like clochard, cigara. S'kena asna. Janë të pru. Not cigara, I have cigara, but it's in bagno. Bro, when someone take my cigara, I had like 30 cigara. Po, I don't have it. Nuk do të No, it's not anymore in my dolap. Pasha zotin, I swear. Today, Mora, sot unë regullimi dolap edhe I swear my little brother Ja not. Khalifa, kujdes mikrofonin. Është munohu, vesh munohu sa ma shumë që. Kam në A banjo. din tento bile me. S'ka gja, s'ka gja. Kam në banjo. Po, I'm lazy. Unë do që mu janë të mi pru. Qa? Mu janë duke mi sjell. Që? Cigaret. Sjell is po mi bin, po mi. Ah, yes, po you want me to go to take for Jo, you? jo. Ah, you Already. Faleminderit. Se po na shtin me fol anglisht, po im në fërk, s'po di atë Po punë jo, çka me bo, po duhet pa tjetër na i llaf mja thonë edhe mja spjegu në gjuhë që të Antonio huj. Banderas. Dal, Po, Se s'po merr vesh. na dal. Nalën, Që, për, sepse pse të dy? Më fal. Jo, Shkela. s'ka gjë. Po mundona unë gjatë gjithë kohës për flas shqip, po dikun i men, po kupton edhe po duna mja thonë anglisht. Më Tash edhe ke shkreta nuk ka faj. Jo. Do të me kuptu. Nuk është si nuk da. Shqipja Është është e ronë. vërtet. Shqipja është e ronë. Ai- Po ka nevojë për çakmak. Edhe Kur ti fol, po 40% unë ka që edhe nevojë për shqiptarët nuk e çakmaku. folin shqipën që s'do të në mot huj. Nëse që ti fol, ka nevojë për çakmaku Do të zemër. më marrë parasysh kjo, urna? Çakmaku, të lutem. Sa veç e ka teksin edhe të folunin e ka shumë të mirë. Rop, Me, Me rob shtëpie. me rop shtëpie. Me rob shtëpie. Dëgjoj, Ose rop të shtëpisë. kur do flas shqip, ose kush do që pri kolegëve këto, Kolege? kolegëve, mundohu që të koncentrohesh në fjalët shqipe. Çka nuk kupton, ndoshta na lejohet ta thojmë anglisht dhe ta përkthejmë. Ty jaran një mos më për cigare veç. Problemi është që mi sakatun ato shkrepsat. Nuk kom shkreps. A, s'ke shkreps? S'kom shkreps. A i nalën këto, a? Po, shit. Po, Po halli. A ki shkreps? Çakmaki? Çakmaku. Çakmak? No. From where? A s'ki Nga? ja? From where? Tash mos e ki në xhep. Nga Çakmaku. Krejt dita, tre dita, vetëm ti ose ti. Jo, këtu. s'kom pas. Po, kam 4 ose 5 çakmaku në çanta ime, po çanta ime nuk është këtu. Katër çakmaki? 4 ose 5 ose më shumë, sepse kam shumë çakmaku. Unë harrova çakmakun në çanta vogël, edhe Të cilën çantë nuk e ka brenda. Every time I buy new one. Sa Një paketa një çakmaku, një paketa një çakmaku. Ajde, që këto fjalë t'i thojmë shqip, sa herë që blej nga një të re, bashkë me një, ajde, sa herë, sa herë që blej, Qa ishte sa herë? Sa herë, every time, sa herë që blej Që blej? një çakmak të ri, Një çakmak të ri, po une jo. e humbi. Unë e humbi. Qashtu. Që është i humbi? I lose. I? I never lose. Jo, për pak. Nuk më intereson fare. Edhe çakmaku, I never lose. Apo, e po ku është problemi që keni harruar ti merrni? Unë harrova. A, I never bravo. lose. Unë harrova. E, bravo. Lose jo, harrova po. Bravo. E, që si mësohet gjuha? Do me thonë pak në tipin e provokimit. Po, a po shkon më na marrë një çakmak? Pasha zotin, unë nuk ka. Edhe unë... Unë nuk kam. Unë nuk kam. Me më në fund. Ti kemi mësu Ose, te unë nuk ka. Nëse veç don me KA me përfundu. Nuk kam çakmaku. Nuk kam çakmak unë. Nuk ka... Ose nuk kam. Shkurt. Nëse don, Shkurt, a? Ajde, Shkurt, shkurt, a, shkurt. A, Nuk kam. Nëse për shembull ta parashtron pyetjen, a ke çakmak? Jo. Po më duket se më shku në... Qa ke mërë burë? E mora në qafë Unë do vetëm cigara. Unë i shkreti tu Ti do mundu. vetëm fol. Që kjo, shkur mundosh me mishë Ti me shpi. vetëm flet, ti vetëm fol. A më këto... Me rob shpije. Në s'ke me rob, e rob që i thojnë. Kallëzom. Kushtro, sa jenë kohë mbre loqë këse shkrep, sa të na i fikën. Jo, s'kam. Si e? Kush është Kushtrim. në dhomë të ndejës? He's mad? Jo. Jo, zemër, jo, më falë. Sepse unë tha, kushtim natën e mirë, ti jo tha natën e mirë, tani unë, unë ti jo. Two times. Ma herët, a? I try to talk you. Earlier. Po, pasha zotin. S'kom pas mikrofon. Ah, okay. Sorry. Kushtro.